Përshëndetje shikues të nderuar nga unë Albina Musliu. Jemi këtu në fshatin në shkollën fillore të mesme të ullët, Beslimi Miri në fshatin Kshishtë Madhë komunës e Mitrovicës, e cila në vitin 2016 ishte zgjidhur shkolla me hapësirë gjelbërore në komunën e Mitrovicës. Por më shumë rreth kësaj shkolle, ne do të bisedojmë me drejturin, me disa mësimdhënës dhe nxënësa. Shikues të nderuar, jemi këtu në zyrën e drejtorit të kësaj shkolle, zotri Ferki Beka. Përshëndetje drejtor, a mund të na tregosh diçka rreth kësaj shkolle? Fillimisht ju përshëndes, ju dhe televizionin e Mitrovicës, për kohën që keni nda, të jeni në shkollën tonë për të parë sukseset, zhvillimet e përgjithshme të kësaj shkolle. Mira, atëherë, a mund të na tregosh diçka rreth këtyre menjumjeve? Siç tham më parë, në atë pyetjen që ju e shtrut, do thotë shkolla Beslimi Miri në Kshisht të Madh ka filluar nga puna në vitin 1970 në aspektin zyrtar dhe institucional. Punën e ka filluar në një objekt montazh të tipit të asaj kohe, e cila nuk i plotëson të as pak kushtet dhe nevojat për një proces normal mësimor. Në vitin 1984 u vë guri themeltar i kësaj shkolle në të cilën gjendemi sot, dhe në vitin 1996 ka filluar nga puna. Kjo është një shkollë që sukseset e saj janë të radhituna njëra pas tjetras, dhe na bëjnë të krenohemi edhe me nxënësit, edhe me mësimdhënësit, edhe me komunitetin që vazhdueshëm është mbështetja e kësaj shkolle. Si janë kushtet në këtë shkollë drejta? Marrë në përgjithësi, kushtet në shkollën Beslimi Miri në Kshisht të Madh janë të mira. Megjithatë, kemi edhe mungesa që ka nevojë për plotësim, për një mësim sa më cilësor, mungojnë mjetet e konkretizimit dhe pajisja e kabineteve me këto mjete, të cilat pa dëshim kishin me ndikuar në një performancë më të mirë në procesin mësimore. Me gjitha te, edhe mbi bazën e kushtëve në të cilat punojmë, ne vazhdushëm kemi shënuar rezultate në procesin mësimor, në aktivitete, me nxënës, në gara të ndryshme, në nivel komunal dhe më gjerë. Për çfarë arsye është zgjidhur shkolla me hapësirë gjelbëruese në komunën e Mitrovicës? Ne në vitin 2016 konkuruam në konkursin për ambientin më të mirë. Dhe mbi bazën e këtij konkursi dhe të jurisë që ka vlerësuar, ka ardhur përfundim se shkolla Beslimi Miri ka një ambient më të mirë se të gjitha institucionet dhe shkolla tjera në nivel komune. Prandaj, edhe u shpallë si shkollë me ambientin më të mirë. Dhe për këtë ambient, për të arritur këtë, realisht kanë qenë të angazhuar i tërë stafi arsimor, punëtor teknik, nxënësit,
dhe vazhdushëm edhe kanë pas edhe mbështetjen e drejtorit. Dhe për këtë, ne kemi marrë dhe mirënjohjen nga kryetari i komunës, zotë Agim Batiri, që kemi edhe në foto, dhe po vazhdojmë në këtë mënyrë drejt sukseseve ditët, mujt dhe vitët në vjerë. Mirë, të faleminderit për bisedën. Faleminderit edhe juve, edhe njëherë ju përshëndes për punën që bëni, për angazhimin dhe ne si shkollë krenohemi me juve, a nëse tani ndodheni në klasën e 7, po jepni premtime se do të jeni nxënëse shëmbullore. Faleminderit. Tani miq, ne gjendemi në bibliotekën e shkollës, ku do të bisedoj me bibliotekarin e kësaj shkolle, zotri Tefik Uka. Përshëndetje, Tefik. Përshëndetje. A është hapur kjo bibliotekë në fillim kur është ndërtuar shkolla, apo është hapur në vitet e më vonshme? Jo, kjo bibliotekë është hapur shumë më vonë se sa është ndërtuar shkolla. Faktikisht, këtë bibliotekë e kam hapur vetë, me librat e mija dhe me mundin tem, me 12 shkurt vitit 1996. A ka shumë nxënës të kësaj shkolla që kërkojnë libra në këtë bibliotekë? Po, sigurisht se ka, jemi në kontrolë 500 nxënësave, këtë furnizohen në këtë bibliotekë dhe lexojnë. Kohën e fundit, më të them se gati jam i kënaqur me lexim. Ju kanë këtu lezimin bukur shumë. A mjaftojnë të gjitha këto libra për nxënësit që i kërkojnë? Sigurisht se ju nuk mjaftojnë. Aja është gjoja që na mëndan mas shumë ti, që kemi numër shumë vogël, sidomos lektyrave shkollore. Sa për këtë literaturës për të rritën kemi, baje ke, mirë po neve mas shumë të në navitën lektyra shkollore. Na mëngojnë shumë. A ke vështirë të punosh me nxënësit? Jo, shumë bile është masia madhe shumë, punosh me fëmijë, e sidomos në bibliotekë. Faleminderit. Gjithashtu edhe ju. Pasi që erdhi fundi i bisedës tonë, për fund a mund të na rrëfeni ndonjë poezi? Do t'i lexoj dy strofa prej Fanolit. Në qenë se si janë vetëm për fëmi, po ma shumë jenë dhe për dhitë, ma mirë për dhe fëmit, le t'i dëgjojnë këto, le t'i dinë, mës t'gabojnë, mës t'abojnë njëti në gabim, prej në volit. Do t'i lezoj. Trahtari dinak, hipokrit e kusar, në ngrit gjelë në kull dhe u bë kryetar. Në zedhen besnikët, për vdekje lëngojnë, se me katë dhe malkim, kërë ngritjen kujtojnë. Çdoj shend ideal, çdo shtëpi perëndie, ishte bërë dyqan dhe pazar tregtie. Kush fitonte me tepër, aty ishte ustat, dhe kush nuk plaskiste, ish krejt bëdalla. Nuk përshkoj ma tutje, besej se me këto vargje, me këto thënje, të gjithë kanë me kuptu se çfarë dishta me thonë. Jo unë, po Noli ka thënë. Mirë mi vesh. Mua me pëlqyer shumë, shpresoj që të ketë pëlqyer edhe të tjerëve, faleminderit edhe njëherë. Faleminderit edhe për juve. Me që tani gjendemi në klasën e 6 tani, ku dhe të bisedojmë me arsimtarin dhe disa nxënës. Përshëndetja, mund të na prezentosh dhe të na tregosh diçka për këtë klasë. Jam Faredin Berisha, arsimtari fizikës edhe i kimisë,
Për momentin jemi në klasën 6-ta ne, duke majtë lëndën e fizikës. Si klasë, është një klasë e mirë, kanë zonë zdalumë, gjithëse se disa prej ty në vlejën nivel shumë të lartë, mund të theme plek përgjithësi. Si klasë shkonë mirë, puna nuk kanë dhe një të lashe, në zonë se të janë shumë të interesumë për mësim, krymë punimet e tyne, detyrat i krymë me regullë, kështu që nuk kam dhe një vrejtje për ta. A ka qenë zënësit e pregaditur gjatë këti viti shkollore? Gjithëse si kanë qenë pregaditur, tash edhe puna cilë ne bojmë e kurikull 3, ata i obligan që t'jenë gjithë mund gatshëm, për arsye se dhe t'i kenë 3 herë do të notuhen, është pak një ndërëm, për në zënësit po shije që janë shumë të interesum për punë. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë quhem Rinor Ibrahimi. Na tregon se cila lëndë mësimore të pëlqen më shumë? Lënda e cila më pëlqen më shumë është matematika. Pse të pëlqen? Sepse arsimtoria shpjegon mirë, është lëndë mirë. Cilin profesion pëlqen dhe dëshiron që ta realizosh në të ardhmen? Në të ardhmen që të bëjmë një arkitekt. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Ylka Ibrahimi. Cila lëndë mësimore të pëlqen më shumë? Matematika. Përse? Sepse më pëlqen. Cilin profesion dëshiron dhe ndërron që ta realizosh në të ardhmen? Muzikën. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Fatën Berisha. Cila lëndë mësimore të pëlqen dhe pse të pëlqen ajo lëndë? Gjuha angleze, më pëlqen shumë se është një lëndë shumë e mirë, arsimtarja është shumë e mirë, edhe për atë më pëlqen gjuha angleze. Cilin profesion dëshiron që ta realizosh në të ardhmen? Dua që të jem një këngëtar. Faleminderit. Si quhesh? Elmedina Azemi. Cila lëndë mësimore të pëlqen dhe pse të pëlqen ajo lëndë? Mua më pëlqen lënda e artit figurativ, sepse dua të piktoraj. Cilin profesion dëshiron që ta realizosh në të ardhmen? Piktora. Faleminderit. Si quhesh? Sumeja Ibrahime. A na tregon se cilën lëndë mësimore të pëlqen më shumë dhe pse pëlqen atë lëndë? Mua më pëlqen lënda e fizikës, sepse arsimtari na shpjegon shumë gjëra. Cilin profesion pëlqen dhe dëshiron që ta realizosh në të ardhmen? Piktora. Faleminderit. Përshëndetje, si quhesh? Quhem Lauri Tazimi. Na tregon se cila lëndë mësimore të pëlqen më shumë dhe pse pëlqen atë lëndë? Më pëlqen muzika sepse kam qef të këndoj. Cilin profesion pëlqen dhe dëshiron që ta realizosh në të ardhmen? Kam dëshirë të bëj mjeke. Faleminderit. Përshëndetje, si quhesh? Përshëndetje, quhem Erza Ibrahimi. Cila lëndë mësimore të pëlqen më shumë dhe pse e pëlqen atë lëndë? Më pëlqen lënda e muzikës sepse kam qef të këndoj. Cilin profesion dëshiron të realizosh në të ardhmen? Këngëtore. Faleminderit. Shikues të nderuar, tani ngjitemi në klasën e 7-ta ne dhe këtu do të bisedojmë me disa nxënësa. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Shkurtesa Alia. Mirë, atëherë, cili profesion të pëlqen? Kirurge. Mirë, atëherë, çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Kam dëshirë të bëjmë kirurge, por nëse nuk kam mundësi, atëherë rroba çepse. Mirë, atëherë, faleminderit për bisedën. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Albena Asmali. Mirë, atëherë, çfarë suksesi ke? Kam sukses të shumë mirë. Cili është talenti yt? Talenti im është për art. Çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Kam dëshirë të bëhem doktore. Mirë, atëherë, faleminderit për bisedën. Ditën e mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Gencali. Çfarë suksesi ke? Sukses të shkëlqyeshëm.
Cili është hobijet? Hobi im është për sporte luftarake. Çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Dentist. Faleminderit për bisedën. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, tani gjithemi në klasën në 7-2 dhe këtu do të bisedojmë me disa nxënëse. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë quhem Argjenda Brahime. Çfarë suksesi ke? Sukses të shkëlqyeshëm. Cila lëndë mësimore të pëlqen dhe pse? Mua më pëlqen lënda e gjuhës shqipe pasi që më pëlqen të kem njohuri më shumë rreth asaj lënde. Çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Unë kam dëshirë që të bëm arsimtare e gjuhës shqipe. Faleminderit për bisedën. Faleminderit edhe ty. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë quhem Mirza Ibrahimi. Çfarë suksesi ke? Unë kam sukses të shkëlqyeshëm. Cila lëndë mësimore të pëlqen? Mua më pëlqen më shumë të gjuha angleze. Cili është talenti yt? Të vizatoj dhe të flas gjuha angleze. Mirë, atëherë faleminderit për bisedën. Faleminderit edhe juve. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë quhem Albiona Ibrahimi. Çfarë suksesi ke? Kam sukses të shkëlqyer. Mirë, atëherë, cili është hobi yt? Hobi im është të vizatoj dhe të luaj tenis, të cilën e praktikoj më së shumti në kohë të lirë. Çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Profesioni im dëshiroj që të jetë banka dhe financa. Mirë, atëherë, faleminderit për bisedën. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Eben Zaiti. Çfarë suksesi ke? Ka sukses të mirë. Mirë, atëherë, çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Të bëhem polic. Cili është talenti yt? Të luaj futboll. Faleminderit për bisedën. Faleminderit. Unë jam Fjolla Beqire, jam nxënëse e shkollës Bislim Imeri, jam klasën e 9, për ndryshe jam antare e grupit të artit figurativ në shkollën Bislim Imeri. Si që sheni, këto i kemi disa punime të artistëve të shkollës Bislim Imeri, cilët kam bërë një pun të përkryer sa i përket pra punimeve me dëshirë të kësaj shkolle. Pra këto kryesisht kemi disa punime me dorë, cilat janë punuar kryesisht me algjir ose punime dore, që i kemi zakonisht këto të cilat janë bërë, dhe më thëmë, për fesën e pavarësisë Kosovës. Pas e i kemi disa punime cilat zakonisht janë para pëlqyn nga arsimtarja jonë artit, por edhe i kemi bërë pra me dëshirën tonë. Janë këto, dhe më thëmë, pra që thamë edhe më parë pra për pavarësinë e Kosovës, kemi këto cilat janë me algjir, pastaj kemi edhe skulpturat ndryshme, janë pundure që janë punu nga nxënësit, pashtu i kemi edhe disa prej tyre cilat janë punu pra me në plaka, me nga nxënësit, pastaj pundure tjera që kryesisht pra janë para pëlqy, i kemi edhe pikturat pra që zakonisht i kemi bërë me ngjyra, mirë po kemi edhe disa me laps, ndër ato pra që janë me ngjyra i kemi vendosë lartë, ndërsa disa tjera që janë punume pra me laps janë si për shambull ajo atje, pasaj kemi edhe punime tjera me laps, si zakonisht dhe më thënë si krej shkolla tjera e kemi vendosë edhe ne një kënd të artit figurativ, ku kemi shpresu që edhe ju pëlqen nxënësve, jashtë zakonisht edhe vizitorve që vinë shkollën tonë. Po ashtu sa i përket dhe më thonë këtyre punimeve, ne e kemi në zonë edhe dhe më thonë vendin e dytë sa i përket pra garave që janë bajt në komunën e Mitrovicës, po ashtu kemi marrë edhe minjojit shumëta që kemi pas gara, ose dhe më thonë vetëm për qef kemi shku për me garu ose për me përfaqësu shkollën tonë, pra kemi zonë vende posaçërisht pra minjoje, e kemi vendin e dytë. Pashtu, dhe më thënë, këto janë punu me kryesisht, dhe më thënë, nga nxënësit, për me vullnetin e tyre.
Pashtu i kemi edhe vizatimet e tjera, dhe më thënë që janë vendusura ju vetëm në këtë kënd, por janë vendusura dhe në kënd e tjera. Jashtë zakonisht dhe më thënë kemi shumë punimet në zënzve, cilat pra janë punu me vullnetin e tyre. Pashtu dhe më thënë i kemi edhe në këndet e tjera punimet që i kemi punu. Miqtë të dashur, kaq kishim përgatitur për këtë emision. Shpresoj që të takohemi edhe herave të tjera në emisione të ndryshme, po ashtu edhe në shkolla të tjera. Nga Onald Medina Berisha, nga mika ime dhe kamerman Gzimi e keni Tëng Tëng.